Shtimi i rasteve të reja me COVID-19, rreziku i një vale të dytë dhe shtrëngimi i masave të mbrojtjes kundër pandemisë kanë ushtruar një presion dhe rënje të ekonomisë, kryesisht në vendet europiane. Si pasoj, Kombet e Bashkuara kanë bërë kërkes për investim financiar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar me qëllim rimëkëmbjen ekonomike. Kriza ka rrëmbyer jetën e njerëzve dhe mënyrën e jetesës, si dhe ka sjellë një dëm të paparë për ekonomitë, në veçanti për vendet dhe komunitetet më pak të afta për ta përballuar. Kjo është eksaktësisht kriza me të cilin Fondi Monetar Ndërkombëtar është krijuar, pra për të rimëkëmbur ekonominë. Britania është një prej vendeve ku punonjësit kanë dalë në protesta si pasojë e mbylljes së qindra bizneseve dhe rënjes ekonomike. Zhgënjimi është se ne jemi një industri që zakonisht organizojmë evente për njerëz të tjerë, si për shembull evente bamirësie, ndërkohë tani ne jemi këtu duke kërkuar për mbështetje dhe investime. Kur ne të rikthehemi me muzikë dhe evente të transmetuara drejt për drejt, unë nuk e di se si do të jetë situata. Unë do doja që njerëzit dhe bizneset të mbështeteshin në mënyrë që të ketë një të ardhme. Ndërkohë edhe Spanja e prekurën nga pandemia, por raporton se mijëra mjek janë duke luftuar COVID-19 në mungesë të kushteve të punës. Frika e një vale të dytë po përcjell edhe një pasiguri në investimet ekonomike. Ishte gjatë pandemisë kur ne pam sa të domosdoshëm ishim. Ne mbuluam vende për të cilat nuk ishim trajnuar të vepronim, ndonjëherë krejt vetëm duke marrë vendime jashtë kapaciteteve tona. Nuk e di nëse po marrim mbështetje të mjaftueshme tani. Gjithashtu edhe në Francë kanë shpërthyer protesta si pasojë vendosjes së masave të tjera shtrënguese anti-Covid, të cilat urdhërojnë mbylljen e lokaleve dhe restorantëve. Pronarët dhe klientët komunikojnë se këto kufizime mund të mbyllin bizneset dhe të përkeqësojnë ekonominë.